Fjala për Zotin Sajmir Koreshi, përgatitet zonja Merita Bakiu, ju lutem respektoni kohën. Respektojmë, ne mi falemderit kryetare, kohën do të respektoj, mirë do ishet në kështë respektu dhe këto ministret, me thënë drejten, se me që janë asë arsimi dhe asë shëndetësia, prandaj ve këto punë qorapë. Unë një pyetje kisha si fillim të dy ministreve, një ka pas kolege për 10 vjetësh në Universitetin Elbasanit, po, ore, janë mirë, jeni mirë kështu? Apo keni qenë në efektin e ashashit? Jo, unë jam Terezi fatikisht, kam hengë shalqiqi më gjese, kam syrin pish, po, problemi është këta kure keni bërë këtë ligjë, kushin ju që ore, ju po bëni me këte, po kërcenoni, student. Ne, gjofse, ikni ju, ne ju bëjmë 5 milion, 5 euro në vit. Për që u bënë ju? Nga gjepi ju i pe pagunju. Pra ju, mi që kushtetu ne kini bërkëshu rrec qimentoje, për të lartë qimenton. Po që në thoni të një? Ne ju vëmë gjopë 30 euro. Ore, jeni në Terezi, ose të thoshtë i fjallë, gjyshe jemi të thoshtë, jeni në taket tuket apo jo? Po mire, zotëri, take tuk është, po mire, mërë zotëri, ne borgë në pati Italia, që në priti, në thoshte, o rrëp, mëso se ke 5.000 euro në vit burç, 5.000 euro vit burç, vetëm so për vetën tate, me diplomë dhe ikë Shqipëri. Po ata për borgë në kishin, kurse ne për njërzit tamë, po i tregojmë, Shkopin e Gomës, akoma pa bërë kërkes për tyrë të kjo Tobe Stafkulla Universitet. Për pëse, a që po bënë ju? Ju e shpikët Universitetin e Mjekësis? Po pra po, tjep të katë 5.000 euro në vit, Italia, që e s'na kisa asiloj borgjineve. Po ata doktorët dhe mjekët që ka marrë të ri që vjen këtu, a pa indjek nga mrapa Italia? Apo qytetet e tjera? Ju do t'i ndishtë nga mrapa, ju dhem dhe. Kapni njërë bena mete se ju iku. Pas taj kujtoni për këta të mjekësis. Ju, po ati masteri, region e Lazio, tha hajdin e zotri, meni lekat mapsh, 3.400 euro. Po mërë hajdin meni mapsh. Ju nuk paskeni, se shteti po vua ka shumë e biga djersi. E di se janë të, për e në 100 vjetë do këshë shkur këta mjekësis. Jo ma shumë, po të këshë qëtru me petale, në qofë se së do këshë vjetë lek të inceneratorve. Së kjo ishte nevoj fare, ishte të rezitur. Pse e që po bënë ju? A e dini ju se sakrifica bënë prindit për fëmijet e tyra, për jo? Shumica për nesh lufton për fëmijet, ju mund i kini quja shtetit dhe kjo është halal e obëzotit e kjo pjesë. Por, ata që janë mendime ekonomike dhe që i kanë fëmijet ekselent, me qëfar do të asjelin Tiranë? A ma shpjegoni pak? 36 milek i kënë ndimin ekonomike. Dhe do po tjetë me fat, kësë kush ka qenë në kryetar bashkijet i mirë, gjysë burse, po tjesh me pësën, hajtë andajnë 8 milekshin të abem 2 nga 20. Që do bështë Tiranë me 20 milek? Ma thonë një mu, ju zvini dotë, asë nuk e ndizni dotë makinën. Kjo është gjendje studentëve. Në qofës, e dini ju se sa në Universitetet e Lisë, sa kushton viti doktoraturës? Ja, u themun, 186 euro. Të rinë bursushme, me burs. Pse në këshin e borshën e dhe ne? Po ju? Ju vazhdoni vini sa marë. O e dini ju sa vite do të përgatiti një studentë i fakultetin mjekësis, 6 vite studim, dhe një 2 vjetë do t'i rrje, që do prej specializimin nga ju, do t'gjim miku njerë, do t'jabi provimës, provimës, sa t'marën kalamajnë e atyre që atlinë dhe pushtetë, dhe 5 vjetë tjera specializim. Vajti 31-32 vjetë, edhe 5 vjetë dhe këdisen e nga Borizani, edhe kur t'vije e i, thot, o, harrovat bene kalamajnë,
Po dalja po këta njerëz, çfarë njerëz? Çfarë do rrisni, çfarë do studioni, njerëz apo sklever? Po e dini ju se çfarë kosto kishte këto fronte shteti italian, ju shteti që do hyni në Europë. Çfarë do hyni në Europë, ju po na çonin grop. Po i menim qaf kalamajt turp i Zotit. Çfarë do hyr, çfarë do fusin në Europë? 2000 lekë të vjetra kushton një vakt në mencat e Italisë, në Rom, Rom, 1,80 €. Këtu nuk, me 1,80 € nuk blen dot i pjatë fasule. Dhe duhet t'jesh polumbar në toshte tasi groshit që t'jesh kokrën e groshit. Jo, nuk është e vjetër kjo. Se këtu vetëm groshi për përdore, i këtu vetëm kjo e ka ngerë studente, groshi për qune porë, sepse pjesën tjetër, ju i keni qune shtetit. Epër, nuk është e vjetër. Ju e keni mender ju shmo betit, e keni shkatru sistemin arsimor. Po mi e më zotërin, gjithë pleqin ju të rinë, ju tjerë, ju deputetet të rinë, nuk keni qef që këta kalamajnë të juj, të ardë një arsimor dhe Shqipëri, po ju pojqonit përmësuesit gjithë ata që me zi ka kalu klasën. Ata që majnë 5 gjithë ata vjen përmësus, më gjeni i tjetër që shkojnë përmësus, edhe ata me të lutur. Ata mund të hapen në i brezare, por kur se si nuk mund të rrisin brezat dhe të mbjellin fidan. Kur? Se këtu për e qoni sistemin, a e dini ju që bëjnë në universitetet, ju e keni inkrimi, e keni sjellë sistem, as njejt nuk e rëllon fare që të më studioj, 200 euro me provimi dhe kur as do të di hiç. Këtë lloj sistemi keni mbarë të dyrë Shqipëri universitet. Dhe këtheni studentëve të ekselencës që për fatin e mirë zgjedhin fakultetin e mjekësisë. Apo t'i këthemi me ndërju shpitaleve. Është turpë ku vajta pardije prapë me dajnë, ishin gjithë siklet me infermierë, me erdi zorë që jurë në spital, me doktorë gjithë të mua, gjithë tjerë dhe radhë bërën me djerës, se kishin halmës bërë në i nga këto të mija. Kishin turpë thonin që mjeku që ledzonë të skanerin, ishte me lejë, nuk ma thoshin do të ishin ka ilë të atëshonit e privatit a ledzonin, vetëm që mos thonin që s'kemi tjetër. Qa sistemi keni ju? Qa sistemi kemi ne? Qa sistemi o flasim ne? Qa elitash po rrisim ne? Qa gjeneratës për rrisim ne ku të mësë kalamaj tanë? Përpse më gjithë takate dhe mundësi kemi të qojmë në Angli, në Itali, në Amerikë? S'kemi pra takate. Shupa i kemi bukthat, ha gruri si vjetë, ha gruri motë, ha mbotë si vjetë, ha u korë motë. Po pra kur kemi i, ku kemi... Se shu duham ne që këta kjo hyrja jo nga Europë, të jetë këshu duke vënë gjob studentve, do të majmë ne 5.000 €. Jo, vazhdo në studioni për mjekësi, se o pinga do ju marim. A, si kokër leku. Sepse, do që ose do një ligjë, ose një burra, dhe gra që do një sistem, nuk ka gjoba për studentet e mjekësis. Rritin i rogat, se nuk e keni gjithë e keni drejtu adresuar, se kam faj sistemi, e kam faj në mjeku. Si e, me biciklet do ikim mjeku, me 450.000 lek do ikim pun, 12 vjet mjekësi, pa kokër leku, familja ti që ka ndekë duke ka shqit dhe shpin, një prind më shkruan sot, i shkruan sot, ka shqit dhe veshkën, për të mbajt familjen, ose fëmijën universitet. Ato librat janë pa qavure, nuk ledzohen, nuk keni shnime, nuk e një aditore, konviktet jam mizerabël. Dhe ju thoni sistem, se i keni bët gjitha ju tani dhe keni sistem. Qa sistemet ju spërë ven njëzën në universitetet? Nuk po ju ven më në njëzën për universitetet, zgjedhin t'ikin Itali, zgjedhin t'ikin Angli, qofë se nuk studiojnë, shkojnë pun, nuk arqonë kohën me ju, ma. Ashtë turpë më përna ikin kalamajnë, është turp t'i them fëmijës tim, lushën nuk ka, asë loj gjerë, qështë do t'i them që baba jote do jetojnë lushën, si do t'i them, si do t'ja shpjegoj? Këtë duham ne për fëmi tanë? Këtë duham ne për fëmi tanë? Po ju nuk u mosu ngopshit i shalla, edhe me lekët e bugjetit shteti, kur mosu ngopshit? Vilni, po dhëroni elita,
Vidhni si që keni bërë, por leni studentet e mjekësis, na shikoj me i sy tjetër, kur të vend në vend stetoskopin. Vidhni, se do t'ju heqin e organ edhe zbërni me prasi gjepës. Faleminderit.